Të nderuar teleshikues, selam aleikum dhe mirë se takohemi në emisionin drejt për drejt Freskia e Ramazanit. Edhe sot do të kemi një tjetër të ftuar për ta trajtuar një tjetër temë. Me mua sot në studio është Hoxh Talha Kurtishi, me cilin do të flasim për prangosjen e djajve, njëkohësisht do të përgjigjemi edhe pyetjeve tuaja përmes telefonatave që do të pranojmë në vazhdim. Hoxh, selam aleikum, mirë se erdhët. Aleikum selam, mirë se u gjej. Atëherë Hoxh, fillimisht gjatë Ramazanit përmendet se ndodh lidhja e djajve. Si ndodh kjo? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur i ka përgëzuar besimtarët me ardhjen e muajit të Ramazanit, ka thënë se ju erdh muaji i bekuar i Ramazanit. Është muaji në të cilin mbyllen dyert e xhehenemit, hapen dyert e xhenetit dhe prangosen shejtanët. Për komentimin e kësaj pjese të këtij hadithi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dietarët kanë thënë se ka më shumë se një kuptim. Kuptimi i parë është se nuk ju mundsohet djajve dhe shejtanëve që të ndikojnë apo të ushtrojnë ndikimin e tyre negativ mbi besimtarët. Do të thonë kufizohet ajo aftësi që ato t'ju bëjnë çytje dhe çështje tjera negative dhe ndikime që i kanë. Dërsa komenti tjetër është se ndodh bukvalisht në mënyrë, do të thonë ashtu si e nënkupton fjala, prangosja e shejtanëve. Në veçanti ata që janë të rebeluar në mesin e tyre. Se ka merredet u sheathin, si ka në disa rivajete, janë ata që janë djajt e rebeluar, që japin mundin maksimal, të themi kështu kushtimisht, për me i deviju njerëzit në, edhe atyre nuk ju pa mundsohet që të ndikojnë atë, të ushtrojnë atë ndikimin e tyre negativ. Prandaj në përgjithësi kuptimi është se zvoglohet apo eliminohet për shkak të nderit të muajit të Ramazanit, muaji në të cilin ka zbritur Kurani. Allahu xhaleshanuhu e pengon veprimtarinë e djajve, të cilët tani nuk kanë qasje të drejtë për së drejtë që të ndikojnë tek njerëzit, në veçanti ata që janë, siç thamë, të rebeluarit apo djajt e mëdhej, që janë ata që ushtrojnë më shumë aktivitetin e tyre devijues ndaj llojit njerëzor. Për kë janë të lidhur Hoxh djajt në këtë muaj? Ato janë të lidhur për të gjithë njerëzit. Për të gjithë njerëzit. Do të thonë kjo në këtë muaj shejtani, do të thonë veprimtaria e tij nuk është e kufizuar vetëm te besimtarët. Sepse te besimtarët është angazhimi më i madh dhe përqendrimi më i madh, nga se ka të bëjë me një person i cili është përkushtuar, edhe i cili mundohet që ta kryejë misionin e tij jetësor në këtë botë duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Pse pra Hoxh ndodh se njerëzit bëjnë vepra të këqija përderisa djajt janë të lidhur? Çështja se mund të ndodh kjo. Allahu xhaleshanu pasi që na urdhnon diçka, edhe pasi që na ndalon diçka. Piknisja e kur Allahu xhaleshanu na drejtohet me urdhër ose me ndalesë, kjo nën kupton se njeriu e ka një sasi të vullnetit të lirë, i cili e bën që ai të jetë i përgjegjshëm apo të ketë përgjegjësi për Allahun subhanahu wa taala për veprat e tij. Prandaj në këtë rast, në muajin e Ramazanit, mëkatet që ndodhin kryesisht si vetë iniciative njerëzve të cilët, domethënë për shkak të bindjes së dobët, për shkak të ndjekjes së epshe, për shkak të dyshimeve dhe me dyshve që i kanë nga e kaluara, e bëjnë ata që nuk është e mirë dhe që nuk është e lejuar, apo që nuk është brenda suazave të asaj që është konsiderohet si vepër e mirë apo e lejuar. Veprat e këqija edhe në Ramazan, pra megjithëse djajt janë të prangosur, a janë si reflektim që ndoshta gjatë tërë vitit njeriu vepron vepra të këqija dhe pastaj as në Ramazan nuk arrin të ndryshojë edhe pse ka të lidhur armikun e tij? Veprimi, do të thonë, asë edukimi i njeriu, apo me quajtur trajnimi i tij që të jetë një rob i nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, është një procedurë pak më e gjatë. Me siguri se ai nuk e përgatit vetveten. Prandaj tek gjeneratat e para ka ekzistuar një term i cili është quajtur at-tahayyu lil ibada. Do të para përgatitje për adhurim, do të thonë faktikisht edhe nëse e lexojmë atë tekstin
e njohur se gjeneratat e para ashabët 6 muaj janë lutur që Allahu t'u pranon agjerimin, pastaj 6 muaj tjera e kanë lutur Allahu që t'u mundson që të arrijnë muajin e Ramazanit. Kjo tregon se ato vazhdimisht kanë jetuar me atë vetdijen, edhe me gjendjen psiqike edhe fizike, mund të themi, të gatishmërisë që të vazhdojnë atë kontinuitetin e adhurimeve, i cili tashmë kur vjen muaji i Ramazanit shtohen sevapet, shtohen mirësitë Allahu subhanahu wa taala dhe arrihet një shkallë më e lartë e përkushtimit ndaj Allahu subhanahu wa taala. Prandaj njeriu nëse në kontinuitet nuk punon me vetveten e tij, nuk e kontrollon, nuk e ushtron vetë kontrollin apo nuk e shikon niyetin, qëllimin, nuk ruhet nga gjërat e ndaluara, i ndjek epshet apo ëndjet e tij, ai me siguri se ajo do të vazhdojë edhe në Ramazan. Edhe pse në këtë rast do të jetë më pak e ndikuar nga djalli, se djajt në këtë muaj nuk e ushtojnë ndikimin e tyre. Ndërsa para Ramazanit ndikimi i tyre është evident, krahas epshit dhe ëndjes dhe krahas asoj ta themi përvojë që e ka kriju negative, që e ka kriju domethënë gjatë jetës së tij, ndikimi i tyre është akoma më shtytës drejt veprës së keqe. Ndërsa në këtë rast në Ramazan kjo është me thënë kushtimisht nga vetë iniciativa apo nga vetë devijimi, të themi nëse është ndoshta fjalë e rëndë, i njeriu i cili e ka prua apo e ka sjellë veten në këtë pozitë edhe në këtë situatë që ai të bëjë mëkate ndaj Allahut subhanahu wa taala. Në këto momente apo në këto kohëra të bekuara ku Allahu subhanahu wa taala zbret mëshira e tij dhe shfaqen në mënyra të ndryshme se si Allahu xhaleshanu e ndihmon robën e tij që të jetë më i përqendruar në adhurime dhe më i përkushtuar. Atëherë ne do të vazhdojmë bashkëbisedojmë për këtë temë, por do të hapim komunikimin edhe me shikuesit tanë, nderuar teleshikues, që nga ky moment ju mund të telefononi, të bëni pjesë e emisionit tonë dhe të parashtroni pyetjet tuaja, qoftë për temën apo çështje të tjera të agjerimit dhe të muajit Ramazanit në përgjithësi. Dhe tashmë ka arritur telefonata e parë. Jemi të presim. Alo, urtroni. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe tani pyetje për hoxhën. Po, cila është pyetja? Pyetja është nëse ku të folni namazin e taravihit. Po. Edhe të folni salat e vitër. Po. Me fol, me që ta folni salat e vitër, ku shkojnë atë shtëpia me fol në file namaz ose namaz natës. Të folet salat e vitër. Do të thotë namaz natë pas vitrit. Po, mas vitrit, a mujna me fol. Dikush jo spedi tash. E qartë është. Këna rënë grillim. Po, e kuptuam, do ta kuptoni këtë nga hoxha. Faleminderit për telefonatën. Atëherë hoxha mund të falet namaz natë pas përfundimit të vitrit në xhami. Rekomandimi i profetit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që namazi i fundit i njeriu brenda ditës edhe natës, domethënë para se të vjen dita tjetër, të agoj agimi që të jetë vitri. Prandaj rregulla apo rendi është që njeriu i fal ato që ka dëshirë nafile me i fal, edhe pastaj e përfundon me namazin e vitit. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë salatu leili mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir bil wahida. Do thonë namazi natë është 2 rekat. Nëse dikush prej frikohet se ka mundësi të hyj koha mëngjes atë leta falë namazin e vitit apo leta bëhet tek numrin e recatave me 1 recat. Edhe kjo është e rregulli. Megjithatë, nëse ndodh sikur në këtë situatë si është, falen taravit në xhami, pastaj falet edhe vitri aty. Kjo unë këtu e kisha këshilluar këtë dëgjues apo shikues që ta ketë parasysh se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush falet me imamin. Po. Derisa ta përfundon namazin, derisa të del prej namazit, i shkruhet sikur të falet tërë natën. Prandaj kjo është një mirësi, një begati prej Allahu subhanahu wa taala që të tregon se ti nëse e përfundon namazin me imamin, e ki plotësuar edhe tërë natën. Po nëse ka dëshirë, ka mundësi që të falet, por kjo hyn në ato vepra që janë në kundërshtim me atë që është më e preferuar. Domethënë nuk mund me them se është diçka e ndaluar, por është në kundërshtim me atë që është më e preferuar. Po. E kuptuam. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Jo, ka ikur. Atëherë, hoxh po flisnim për lidhjen e djajve. Përderisa djajt janë të lidhur, është kjo një përparësi për besimtarin që të arrijë të bëjë vepra të mira, ta trajnoj veten e tij me punë të mira, që të vazhdoj pastaj edhe pas Ramazanit. Po sigurisht se nëse është
e kemi këtë ndihmë hyjnore për Allahu xhaleshan që nuk e kemi mbi kokën tonë atë i cili vazhdimisht na shtyn që të bëjmë ndonjë vepër të keqe apo na shtyn që ta bëjmë atë vepër që është se ka edhe shkallë dhe kategori të mënyrës se si veprojnë ndjajt. Po. Nëse ai nuk mundet me të bëjë, qëllimi kryesor i tij është që ti të mohosh Allahun apo ti bësh dikë ta njësosh me Allahun, ti bësh shirk. Nëse këtë nuk e arrin, atëherë mundohet që me gjyt në mëkate të mëdha. Nëse edhe këtë nuk e arrin, atëherë mundohet me të ndalu nga veprat e mira. Nëse edhe këtë nuk e arrin, atëherë vjen shkalla e fundit kur mundohet edhe ato veprat e mira që i bën ti, me bë atë vepër që është më pak e vlerëshme se sa ajo që është më me vlerë. Për shembull, në momentin kur thret ezani, vepra më e përshtatshme dhe më e mirë dhe që më tepër se vape ka është që ta përsërisim ezanin bashkë me muezinin. Po. Dikush në këto momente vazhdon ose lexon Kur'an ose bën ndonjë dua tjetër, që është këtu në këtë rast është kundërshtim atë që është më e preferuar. Për këtë shkak, do të thonë shejtani kur e kemi ndihmën që Allahu xhashanu e ka izoluar, e ka burgos, e ka prangos, edhe tani nuk e ke këtë ndikim, kjo sigurisht një ndihmë shumë e madhe për Allahu xhashanu. Edhe pastaj kur për një afat relativisht të gjatë, 30 ditë, sa është muaji Ramazanit, ku njeriu vetëm se e merr një shprehi, edhe i bëhet pjesë asaj jetës e tij që më tepër është i përkushtuar në namaz, domethënë kujdeset për namazin me xhamat, leximin e Kuranit, kujdeset për përmendjen e Allahut xhaleshanu, namazin natës, namazet tjera vullnetare. Unë këtu e kisha përmend një namaz shumë është janë shkaluar, atë është ka vlerën shumë të madhe, namazi duhas, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka lënë asnjëherë. Edhe që është pjesë e sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtë këto kur njeriu e merr një shprehi apo ta quajmë kushtimisht trajnohet, atëherë vazhdimësia e adhurimit është më e lehtë edhe domethënë ka një ndihmë prej Allahu subhanahu wa taala dhe më lehtë ka mundësi që ti përballoj sfidat me të cilat do të ballafaqohet pas sikur ka fituar një imunitet, sikur se ka fituar një forcë që të ballafaqohet me epshin edhe me djajt pas Ramazanit, derisa të vjen Ramazani tjetër, Allahu subhanahu wa taala me mëshirën e tij e ka bërë që këto kohë të bekuara kushtohen sevapat edhe kushtohen mirësitë e tij të përsëriten. Dhe kjo është një dhunti prej Allahu subhanahu wa taala që ne duhet ta falenderojmë. Kjo, domethënë, me siguri se jep një forcë dhe një imunitet edhe një parapregaditje që të jetë më domethënë të ketë kondicion që besimtari duhet ta shfrytëzojë këto kohë të ketë kondicion pagas në rrugë të gjata të veprojë për të mirën e vetvetes. Çdo gjë që veprojmë ne është për të mirën tonë. Dhe besimtari duhet ta shfrytëzojë këtë rast që të avancohet dhe të shfrytëzohet përparësinë e lidhjes armikut. Prandaj një prej emrave se si është quajtur Ramazani është medreseja e devotshmërisë. Nga se subhanallahu, Allahu kur e ka cek, cili është qëllimi i agjerimit, i cili ka qenë i ligjësuar dhe i obliguar për popujt para neve, është leallekum tattaqun, që të jeni më të devotshëm. Nuk ka qenë qëllimi që të jemi më të uritur, që të fitojmë domethënë ndonjë vi më të bukur fizike, por është qëllimi që të jemi më të devotshëm. Edhe pse dobit tjera nuk i mohon Islami. Dobit shëndetësore, dobit shoqërore që janë, por ajo që është qëllimi, thelbi i esencës pse Allahu e ka lidhësuar është devotshmëria, nga se devotshmëria është rruga e cila e çon njeriu drejt shpëtimit në këtë botë dhe në botën tjetër. Mirpresim një tjetër telefonat. Alo, Rani. Po, jeni drejt për drejt. Po presim pyetjen tuaj. Alo. Atëherë presim derisa. Alo. Po. Desha një pyetje hoxhës. Po. Para Ramazanit kam qenë smur prej maçis, edhe kur holsha më duket si me lëviz edhe karrika, tavulina, çdo sene den. Tash presja kum fillu Ramazanit, po agjeroj, po ndjej veten shumë mirë, den alhamdulillah për Zotit, edhe po i përdori edhe barnat terapi kështu 100 mg. Po dhe ku qëndron pyetja? Desha me ditë është mirë për mu që po agjeroj. Po, në rregull. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit për telefonatën dhe
Me siguri se agjerimi është një, se kuptoha pyetja është mirë me aqë. Nëse ka mundësi, secili prej neve ka obligim, nëse i plotëson kushtet që janë për obligueshmërinë e agjerimit, në këtë rast kësaj bëhet obligim. Edhe në këtë rast dalin shesh ato efektet pozitive në çdo aspekt. Edhe në aspektin e smundjes. Prandaj edhe në aspektin e smundje fizike, agjerimi është i dobishëm. Sigurisht. Ka disa smundje që mjekët nuk preferojnë, sikur se smundjet e veshkës, kur ka nevojë më tepër që të konzumon ujë dhe lëngje të ndryshme, por në këtë rast shembull kjo vetë e tregon efektin pozitiv. Nga se këtu djajt janë të penguar dhe të prangosur që të bëjnë dëmin e tyre, edhe kjo i ndihmon pastaj që ajo të fiton edhe forcë të imanit dhe të durimit dhe që më lehtë të përballon sfidën që vjen ndoshta pas Ramazanit, kur ndoshta do të shtohen sulmet. Nëse në këtë mënyrë vepron e agjeron, me siguri se kultivon edhe ato adhurimet e brendshme, sikur se është durimi, sikur se është mbështetja tek Allahu xhashanu, sikur se është përgjerimi, ti drejtohet Allahu me lutje. Këtë këto pastaj ndoshta ndihmojnë që tërësisht të largohet ky problem edhe të shërohet kjo motër. Allahu inshallah i shëron të gjithë sëmurët e muslimanëve dhe të sëmurët në përgjithësi kudo që janë, se me të vërtet ato janë sprovuar dhe sprovat janë me të vërtet një çështje që është patjetërsueshme për jetën e njeriu. Allah në Kur'an bashkë me të bisedu me disa vëllezër e ka thënë wala nabluwannakum, do t'ju sprovojmë. Do kjo është një pohim i cili e tregon se të pashmangshme janë sprovat në jetën e besimtarit. Prandaj kur ai ta themi kushtimisht armatoset apo e fuqizon imunitetin e tij me adhurime, kjo me siguri se ndihmon që ta i kalon edhe të arrin deri tek shërimi i plot. Allah inshallah e shëron të gjithë. Amin. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Selam alaikum. Aleikum selam. Ishte me abo më një pyetje. Po, cila është pyetja? Jam 7 Po. edhe jam ujnë e 6, edhe jam të agjeru, i poli 5 kur namaz, edhe për një shumë kjo që vësujnë që zbanë me agjeru kur që isha zbanë he në gjëna, po nuk po mund me bollën në krish, po më vjeka i herë ka i mundem, po ju qatë shumë, so mësë me mujtë në agjeru. Edhe dhishtë në në këshirë për hujtës. Po. Edhe një pyetja bën tjetër? Po, bën, patjetër. Edhe pra nuk mund të shumë të fytyrit me bon një. Po. Kur më ka bërë gjumë i shkollur atërës me këtë më shumë forë sabohin, dhe s'ko mujtë me amë është të fërhet. Po. Gjithë e ditë që të këmë bon jetë, ashtë unë pas këmë pi ullë kur do, këmë hamën. E qartë pyetja, do ta kuptoni këtë nga përgjigja hoxhës. Faleminderit. Kemi edhe një tjetër telefonat? Jo, iku, atëherë i përgjigjemi këtyre dy pyetjeve, është shtatzan në muajin e 6 dhe ka dëgjuar shumë fjalë se agjerimi në këtë muaj, do të thotë gjatë shtatzanis është gjëna nuk është i lejuar. Ja, nuk ka mendim apo ndonjë qëndrim të dietarëve që e thonë se e ka të ndaluar. Se ndalesa e agjerimit vlen për gratë që janë në periudhën e lehonisë apo në periudhën e ciklit menstrual. Po. Dhe kur është shtatzane, disa dietar në shenjë të lehtësimit, nga se kemi parasysh se ndryshimet që ndodhin brenda organizmit edhe nevojën e gruas që të ketë ushqim të rregullt edhe të lloj-llojshëm, e kanë thonë se i lejohet asaj që të mos agjeroj dhe pastaj e kompenzon pas lindjes. Por në këtë rast unë nuk ka asnjë lloj pengese që ajo të vazhdon agjerimin nëse nuk ka rekomandim nga mjeku i cili i njeh këto çështjen e Islamit edhe është mjek ekspert në lemin e vet, i cili i ka preferuar jo, nuk mjafton vetëm me preferencë, po mendoj nëse nuk i ka dhënë ndonjë udhëzim mjekësor të prerë se dush me ndërprer agjerimin, atë të vazhdoj të agjeroj. Nëse i ka ardhur ndonjë udhëzim nga mjeku, si tham, që i njeh këto çështjen e Islamit edhe njeh çështjen e shtatzanisë edhe këtyre problemeve të gjinisë femrore, edhe nuk i ka dhënë udhëzim të prerë, ajo të vazhdon. Nuk ka nevojë që ta ndërprer nëse e ndin me veten më mirë. Madje unë e kam dëgjuar nga një mjek ginekolog shumë
i njohur maqani se preferohet që gratë shtatzane në fillim të shtatzanisë edhe deri në një periudhë që të ushtrojnë një lloj diete. Të ne ekziston ajo bindja se duhet me hangër më tepër se han për dy shpirtra. E vërteta është se duhet të vazhdojnë ushqimin normal si e kanë pas ose preferohet dieta. Këtu si një lloj diete është edhe ky agjerimi. Dhe në rast se i vështirësohet, shikuesi apo tentojë se ndonjëherë i vështirësohet paksa. Nëse i vështirësohet, atëherë ka të drejtë me ndërprer agjerimin edhe kompenzon jetës me ditë. Do të thonë bën pjesë në atë grupin e personave që janë të arsyetuar që të mos agjerojnë. Nuk ka arritur të ngritet për syfyr, për të bërë syfyr. Është në rregull agjerimi kësaj dite. Pyetja e saj ishte për lidhur me niyetin. Niyeti prej kushteve të agjerimit, në veçantë agjerimi që është i obliguar fars, është të bjetu nije, quhet në gjuhën arabe, apo me bën niyetin në mbrëmje para se me agu apo para se me ardh koha e agimit. Në këtë rast, kjo pasi që bëhet fjalë për një agjerim i cili është i ditur, se përsëritet çdo ditë. Atëherë kanë thënë dietar se edhe nëse nuk e bën niyetin brenda natës, mjafton ajo vedia e saj që ajo është edhe e ka ditë se duhet ta vazhdojë agjerimin. Po ka në gjumë duke ditë se do të zgjohet në syfyr. Do të zgjohet. Kjo ka qenë qëllimi. Do të thonë shkolla juridike e Imam Abu Hanifës thotë se asoj i lejohet, madje i lejohet që ta bëjë niyetin deri te gjysma e ditës sipas llogaritjes fetare. Ajo është diku 45 minuta para kohës së namazit të drekës apo para zenitit. Do të thonë deri në atë kohë ka të drejtë me bën niyet, edhe konsiderohet sikur se e ka bë niyet. Nëse bëhet fjalë për, domethënë, për agjerimin që është i obliguar. Do të thotë agjerimi kësaj dite është në rregull. Është në rregull edhe Allah inshallah e pranon gjithë agjerimin. Po. Mirëpresim telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Ka ikur kjo telefonat. Atëherë do të lexojmë një pyetje nga mesazhet. Thot një shikues, unë falem, por burri thot nuk falet, megjithatë ai ndihmon të varfërve, u jep para dhe pemë apo mall tregtar. A pranohen këto vepra, thot? Namazi është detyra apo obligimi kryesor i besimtarit pasi të dëshmon shahadet. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se namazi është ylla e fesë, dhe ka thënë salatu imaduddin. Edhe çështja e me marrë me kaq lehtësi këtë obligim është me të vërtet tregon se personi ndoshta nuk e ka kuptuar si duhet çështjen e të qenurit musliman. Do të thonë kur ti e shpreh apo deklarohesh se je musliman, atë duhet ta kuptosh detyrimisht se namazi është pjesë e rëndësishme e jetës tënde si besimtar. Këtu nuk do të hi tani të tregoj i pranohet a nuk i pranohet, nga se vlerësimi a është një person musliman apo nuk është një person musliman është çështje dietare të mëdha, është çështje që vërtetohet në gjykatën sheriatike e cila e vlerëson tani a është personi musliman apo nuk është personi musliman. Por e kisha këshillu këtë vëlla musliman që të ketë parasysh se namazi është një obligim shumë i rëndësishëm. Prandaj ndoshta braktisja e namazit, piknisja e kësaj vepre apo e këtij veprimi është ndoshta se nuk e din vlerën e namazit. Nuk e din se sa rëndësi ka kushtu namazit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në momentet në agoninë e vdekjes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur i është kthyve dia, pyetja e parë ka qenë e sallanas, e fal njerëzit. Do të thonë kjo tregon se sa pastaj ezani që 5 ditë në thret, xhamia që ndërtu me këtë qëllim, që në to njerëzit i kryejnë obligimin kryesor namazin. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe e ka theksu rëndësinë e namazit. Madje në mbi 120 ajete fillojnë apo përmendet eqimus sala, faleni namaz. Edhe kur i përshkruan besimtarët e shpëtuar, thot qad aflaha almu'minun, kanë shpëtuar besimtarët, alladhina hum fi salatihim khashiun, ata të cilët janë të përulur në namazin e tyre. Do të thotë këto flasin se pozita e namazit është një pozitë shumë e rëndësishme në Islam, edhe mendoj se një person i cili logjikon me logjikën e shëndosh, i kishte dhënë shumë më tepër përparësi namazit se sa ndonjë veprës tjetër të mirë sikur është kemosh.
Lëmosha e ka vlerën e vet, edhe këtë nuk mund askush ta mohon. Muhamedi alayhis salam ka thonë, mbrojeni vetveten tuaj nga zjarri i xhenemit, qoftë edhe me një gjysmë hurme që jepni si lëmosh. Mundi e paramendu se në këtë rast namazi është më i rëndësishëm për këtë person se sa kjo lëmosh e ndihma që e bën të varfërve, që është vepër që me siguri e ka shpërblimin e vet, edhe Allahu xhaleshanuhu e shpërblen personin për atë vepër, por në të njëjtën kohë ku është ai ndaj obligimit që e ka ndaj Allahut subhanahu wa taala. Falja e namazit. Pejgamberi alayhisalam urdhri i faljes së namazit i ka ardhur në gjatë udhëtimit të Isras dhe ngritjes Mirajit, i ka ardhur edhe është obligim që e ka detyruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe umetin e tij, domethënë në momentin në të cilin nuk ka arritur asnjë krijesë. Domethënë pika më e lartë deri tek cilën ka arritur një krijesë në këtë botë. Me siguri se duhet me ndalë, me mendu pakës edhe me i rendit prioritetit. E ne shumë problem është kjo, renditja e prioritetit. Ne shpesh herë një punë e cila këtu vjen edhe del në shprehje apo del në shprehje, çështja e djajve, të cilët si thanë, mundon ndonjëherë me na i përzi ato letrat, edhe masa nuk e din cila ke më rëndësi, cila nuk ke më rëndësi. Vërtet. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, urdhroni. Alo. Po. Unë jam një grua më shune. Po. E kum va 4 fëmijë kanë lindë natën e kanë lindë natën Bajramit, të ditë Bajram, po për krejt kum linu. A e ka me katë, që kum linu a ju, masi po pishin këtë që po thujnë si në të linu, po du me ditë. Do të keni agjeruar për të 4 fëmijë tuaj. Po. Janë të rritur ata? Po. Po kum linu krejt, kum linu. Agjerojnë ata vetë, apo? Po. Por ju agjeroni shtesë? Po, gjatë, agjeraj. Vullnetarisht. Është për muajin e Ramazanit, apo për agjerim vullnetar? Ja, të Ramazanit. Do të ju agjeroni për vete edhe për fëmijët tuaj? Po, a është me katë që kum linu, edhe për vete, kum po me katë, me ata të minë që jenë konë halo, pa lindë, a i kum lonë pa hongëra, pa shka. Në rregull. Faleminderit për telefonatën tuaj, të merrni një këshill nga hoxha. Agjerimi është obligim individual i personit. Domethënë kur Allahu na ka obliguar me agjerimin, kjo është obligim që na përket neve. Nëse i plotësojmë kurset, domethënë me qenë musliman i moshritur, i shëndosh dhe nuk është udhëtar, edhe ka, domethënë është gruaja nuk është në gjendjen e menstruacionit apo në gjendjen e lehonisë, atëherë ajo obligohet me agjerim. Unë sa e kuptova kjo motër, tregon se ka bën një jetë se agjerimin edhe për ato fëmijët e saj që nëse fëmijët e saj kryejnë këtë obligim, domethënë nuk ka nevojë që të bëjnë një jetë ajo të agjerojnë, nga se ky agjerim është obligimi i saj, edhe ajo duhet të kujdeset, ndoshta duket pakas shumë egoiste në këtë rast, po çdo njeri duhet me shikua dhe me rujt adhurimin e vet. Adhurim individual. Është adhurim individual të cilin po të cilin ti do të vetesh, ti do të japësh llogari, nuk do të japësh llogari për dikant tjetër. Nuk do të japësh llogari për dikë që është tjetër. Nëse ka ndodhur rasti, shembull, nuk ka agjeruar dikush me arsye. Shembull për fëmijëve, ka qenë i smurës, edhe nuk e ka kompenzuar. Edhe nëna e din se ky person nuk e ka kompenzuar këtë. Ka mundësi ajo me e paguajt fidjen, kompenzimin e agjerimit, nga se në momentin kur ai nuk e ka agjeruar ndoshta për shkak që është i pranueshëm fetarisht. Prandaj në këtë rast i lejohet një lloj kompenzimi. Edhe pse për këtë person është obligim që ai të agjerojë ato ditë që nuk e ka agjeruar kur të shëndoshet edhe kur të vjen. Prandaj unë nuk duhet të jenë këto fjalë të mia sikur se burojnë nga egoizmi, por me të vërtet personi, edhe thashë për këtë pyetjen që ishte më herët, duhet me shiku prioritetet e veta. Prioritetet e veta, Allahu në kuna thotë me kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Çdo kush para Allahut ka më ardh vet. Çdo kush ka më Allah. Kjo është shprehje e mëshirës që e ka nëna për familjen e saj. Por është mirë nëse dojmë të bëjmë mirë fëmijëve tonë, ta gjejmë ndonjë mënyrë tjetër.
nuk ka mënyrë më të mirë se sa të lutet, se lutja e prindit për familjen e tij pranot. Po. Mirëpresim telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për juve dhe për hoxhën. Faleminderit, ne ju përshëndesim. Allah shpërblet. Por ju më ishte Ramazanit, agjerim të dhe veprat pranuara. Faleminderit gjithashtu. Dasham me bëni një pyetje hoxhës. Jam një motër, kujdesem që një kohë gjatë babën, edhe kam shumë smut, domethënë tash këtë Ramazan, edhe jam të kry për operim në Prishtinë. Edhe prej gjithmonë në Prishtinë po mbjen me udhëtu shumë. Edhe që dy ditë kum prish agjerimin, do aspektin domethënë emocional, edhe më ka bon aspekti shëndetësor, po jam shqetësu shumë, domethënë këto dy ditë që i kum prish agjerimit, jam shqetësu shumë. Edhe tash pëndi vetëm pak sikur e kum lanë për qef, dhe që nuk u kom për qef, domethënë aspekti emocional shëndetësor, domethënë më kam bërë rrugtimi, domethënë të këty, am jam shqetësu tepër dhe do ashta një përgjigje prej hoxhës. Në rregull. Allah e shpërblet. Selam aleikum. Amin edhe juve, aleikum selam. Motrë nderuar, nuk ka vend për shqetësim. Nëse bëhet fjalë për shkaqe mjekësore apo shkaqe të udhëtimit, do të thënë lejohet ndërprerja e agjerimit. Në veçanti kur ju jeni të përkushtuar me ndihmu babait tuaj edhe me shprehat bamirësinë tuaj ndaj prindit, kjo është me të vërtetë një çështje shumë e rëndësishme. Një çështje që është e vlerësuar në Islam si një vepër shumë e madhe, nga se kujdesi dhe mirësjellja ndaj prindërve dhe bamirësia ndaj tyre është përmend më një herë pas besimit në Allahun xhaleshanu. Allah e ka caktuar për ka urdhëruar që të adhurohet vetëm ai dhe të sillet e mirë ndaj prindërve tonë. Prandaj e kemi parasysh se udhëtimi, sado që të jetë luksos të themin kushtimisht, e ka një pjesë të mundimit. Po ashtu edhe, siç thatë ju, disa shkaqe mjekësore që janë shtesë, ato e bëjnë që juve t'ju lejohet mos agjerimi me kusht që ato t'i kompenzoni pas Ramazanit sa më shpejt. Po. Do të pranojmë edhe një tjetër telefonat para se të shkëputemi për pak qaste. Alo, urdhrani. Po, jeni drejt për drejt. Deshta me bo një pyetje? Po. Prishja agjerimit të udhëtarit, nëse udhëtari është një udhëtar që udhëton për qef, domethënë. Ka një punë me kry për shembull në Tiranë ose në Shkopë ose ai lejohet prishja e agjerimit, udhëtari është për qef. Po. E qartë pyetja, faleminderit, do ta kuptoni këtë. Mirëpresim edhe telefonatën e radhës. Po, urdhrani. Halo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Desha me ja bëni pyetje hoxhës. Po, urdhrani, cila është pyetja? Kom një për që të pisha që po i mjellin para shtëpie, para derës, sa janë të thënë për nuk është mirë për fetë muslimanit, do ashta më tregu hoxha sa është e vërtet. Edhe ëndrat mas të fyrit që i sheh njeri sa jënë të realizueshme. Në rregull. Faleminderit për telefonatën tuaj. Ndërkohë shikues të nderuar, ne këtu do të bëjmë një shkputje të shkurtër, do të rikthehemi në pjesën e dytë me të tjera telefonata dhe pyetjet e mbetura për të përgjigjur. Çndroni me ne. Atëherë nderuar televizionistë, jemi në pjesën e dytë të emisionit të drejt për drejt Freskia Ramazanit. Do të vazhdojmë të mirëpresim telefonatat tuaja për të pranuar pyetjet tuaja lidhur me temën si dhe çështje të tjera të agjerimit në përgjithësi dhe në pritje kemi një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Ka ikur kjo telefonat, atëherë e kemi edhe një tjetër telefonat në pritje, inkuadrojmë. Alo. Po, urdhrani. Jeni drejt. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për hoxhën. Po, cila është pyetja? Po më dhamin unazat më kanë dhim për djehit shumë. Ku marrë sot në këci, zdi a kom prisha ja, edhe qiri kom vënua, zdi a kom prisha ja, se jam agjeru shumë. Po, në rregull. Do është me... Po, e qartë pyetja. Faleminderit për telefonatën. Paraprakisht hoxh kishim shikuesin që pyet se do të udhtoj, thot për
çështje personale, do thotë nuk e ka se ka ndonjë obligim për të udhëtuar, thotë a lejohet prishja e agjërimit për udhëtimet për çef, do thotë që bëhen. Unë këtu i detyrohem edhe asaj shikuesës që u lajmëroi pak më herët. Unë nuk e dëgjova detajin se vjen nga Gjilani. Gjilani nuk është. Prandaj tham agjërimi i lejohet ta ndërpret ai person i cili udhëton edhe udhëtim i cili i plotson kushtet që sipas legjislacionit islam të quhet udhëtim. Aty është, do të thonë bëhet fjalë për dikun mbi 80 kilometra udhëtim. Do të thonë sikur se ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se gruaja nuk i lejohet që të udhëton vet pa kujdestarin e saj mahremin 3 ditë edhe 3 net. Ajo ta themi gjatë largësia që mund ta kalon personi për 3 ditë e 3 net është dikun 80 kilometra. Prandaj ajo konsiderohet sipas shkollës juridike hanefite konsiderohet sikur një kufi i asaj që quhet udhëtim. Që quhet udhëtim. Prandaj do ta ketë parasysh motra që na pyet. Udhëtimi për çep. Pa ndonjë arsye caktuar, thjesht ka dëshirë të udhëtoj dhe me këtë rast lejohet nuk e femen kene minkum maridan aw ala safar. Ne ka thënë të sëmuni dhe atë që është udhëtar. Me siguri se udhëtimi është lloj-lloj udhëtimi. Ka dikush udhëton me ndonjë obligim, dikush me për vizitu dika apo diçka tjetër. Ajo që nuk lejohet është me pas qëllim udhëtimin, me synu udhëtimin me qëllim që me prish agjërimin e Ramazanit. Kjo është një, edhe dyta, një lloj udhëtimi që nuk e lejon agjërimin është udhëtimi që bëhet për qëllim ndonjë mëkat. Do thonë seferu ma'sije, kur dikush niset edhe nisu udhëtimin e vet apo rrugën me qëllim që ta bëjë një mëkat. Me siguri se këtu edhe për këtë vlen ajo që e përmendëm si një kufizim mbi 80 kilometra duhet të jetë largësia e kaluar për me u konsideru që është udhëtar. Dhe mbjellja pishave, thot, kam dëgjuar se është e keqe për muslimanët, ka ndonjë argument? Unë e di të kundërta se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse ndodh dita e gjykimit, dhe dikush në dorën e tij ka ndonjë fidan, nuk e cek çfarë lloj fidani, lloj pemë. Edhe ka mundësi që ta mbjellë. Nga ai fidan s'ka pas dobi askush, se ndodh kiameti, ndodh shkatrimi absolut i tërësishëm i çdo gjë që ekziston. Megjithatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë me mbjellje. Unë mendoj se mbjellja e ambientit apo kujdesi për ambientin jetësor është një prej cilësive dhe tiparave të muslimanit, të besimtarit, i cili sikurse thotë një ajet në Kur'an, wala tufsidu fil ardi ba'da islaha, mos bëni rëmuja apo shkatrimin në tokë pasi që Allahu e ka rregulluar. Disa dietarë kanë nxjerrë nga kjo porosinë ekologjike, që të kujdesim edhe për ambientin tonë jetësor dhe për mjedisin. Pishat unë e di se kanë efekt shumë pozitiv mjekësor shëndetësor mbi njerëzit. A mund të realizohen ëndrat pas fyrit? Ajo që e di për lidhur me ëndra se para ditës së gjykimit, domethënë ëndrat e besimtarëve do të realizohen, do të vërtetohen. Ka për qëllim, domethënë një lloj të paralajmërimit të ndodhive ka më ndodhur nëpërmjet ëndrave, domethënë atë që do ta sheh besimtar në ëndër do t'i ndodh ma vonë, domethënë duke u afruar ditës së gjykimit. Kjo ëndra duhet me qenë motivim për neve. Nëse bëhet fjalë për ndonjë gjë tjetër, për ndonjë për shembull e ka pa vetveten në ëndër se shkon në haxh. Dietar ka thonë se kush e sheh vetveten se shkon në haxh, shumë gjasa ka të realizohet kjo. Po kjo ka mundësi me qenë edhe shtytje dhe nxitje që ne me fillu me mendu. Pasi e kum pa vetveten të shkon qabe, pse mos të filloj ta bëj një projekt, një analizë se si ta realizoj unë këtë ëndër. Apo e ka pa vetveten se si lexon Kur'an nga kujtesa. Pse mos ta bëjmë këtë si një piknisje, si një nxitje hynore që ne me fillu një projekt tjetër. Hoxha, guxojmë të marrim garancion se kështu e kemi parë ëndër dhe kështu do të ndodhë si shumë njerëz veprojnë. Do thonë ëndrat janë vetëm si një paralajmërim që ka mundësi të realizohet. Edhe pejgamberi ka thënë se para ditës së gjykimit ka thënë la takadu tukadhibu ru'ya mu'min, ka marrë koha kur nuk do të përgënjeshtrohet ëndra e besimtarit, do të realizohet ashtu siç e ka pa. Në rregull. Vazhdojmë me telefonatën e radhës, po do t'i përgjigjem pas pranimit kësaj telefonate, mos e lëm shumë gjatë në pritje. Alo, Zrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Ishte një pyetje hoxhës. Po, cila është pyetja?
A do të me shku në bos takvimi tash? A do të me prit deri në kotra në mëngjes me hongër si fyren? Edhe namazi mas orës tash është 10:03. A do të më folë në 3:30, a është nafile namaz? Është i sabahit në këtë muaj të Ramazanit. Pyetjen e parë nuk e kuptuam, të lutem nëse ka mundësi ta përsërisësh edhe një herë. Po. Tash është a do të më shku në bos të Imsakit? Po. A do të më shku dikun kanë 4 sahatin me hongër si fyren? Në rregull. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit për telefonatën tuaj. Paraprakisht kishim pyetjen për probleme me unazat, ka marrë injeksion dhe supozitor. Është prishur agjerimi? Dhe më thonë, injekcion nuk e prish, supozitorit e prishin agjerimin. Dhe më thonë, nëse ka marrë supozitor, ato konsiderohen se janë fut në trupin e njeriut në mënyrë, dhe më thonë, të trakti digestiv, ashtu që konsiderohet sikur se një lloj ushqimi, e ka kuptimin sikur të ushqyerit. Nga se më merr mendja se pas që bëhet fjalë për smundje të boshtit kurrizor, sigurisht të bëhet fjalë për vitamina dhe për gjëra që e parandalojnë dhimbje dhe kështu me radhë. Dhe pyetja për kohën deri kur mund imsakun dhe kohën namazë vullnetare. Për pilimin e imsakijes apo se di si vaktijës e Ramazanit, të ne e kanë marrë përsipër apo e bëjnë njerëz që janë ekspert në këtë lëmi. Prandaj ne duhet të dëgjojmë rekomandimet e tyre. Pasi që rekomandimi i tyre është që namazin ta falmi 30 minuta pasi që është koha e imsakit, e falmi atëherë me bindje. Se përmendi, a mund të ushqemi deri në ora 4? Imsaku në Kosovë është në ora 2:44 minuta. Gjysore pas kësaj falet namazi sabahut. Unë e kuptova, do të thonë, imsaku është kur ndërpritet ushqimi i syfirit. Edhe ai duhet më përmbajt imsakis. Pse? Nga se mos të hyjmë në kohën e dyshimit. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa man ittaka shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi." Kush ruhet nga gjërat e dyshimta, se ti nuk e din se sakt kur është momenti, kur është imsaku. Apo, prandaj ti duhet të mbështetesh tek personat që e kanë studiuar këtë çështje, janë ekspert në këtë lëmi dhe kanë vendosur këtë periudhë kohore. Edhe duhet të respektosh këtë, nga se nuk është e thënë që ti të vazhdosh të ushqesh deri në momentin e fundit. Në veçanti nëse bëhet fjalë për një periudhë që është e dyshim, nuk e dimi se sa është, domethënë, a ka hyrë koha e agimit apo është ende koha para agimit. Agimit është agimi i vërtet apo agimi i rreshëm ashtu më radh. Prandaj për ushqimin i përmbahemi imsakijës, ndërsa për çështjen e namazit, po ashtu e respektojmë rekomandimin e Bashkisë Islame, e cila e ka cek se mundësisht të falet namazit 30 minuta pas imsakut. Pas imsakut. Qartë. Vazhdojmë me të tjera telefonata. Alo, urdhrani. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Selam aleikum. Aleikum selam, po ju dëgjojmë shumë mirë. Dhe me vetë këto vëzën se jam i smut të pishqerit. Po? Alo? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. A ka mundësi për mos me të minu se ti sofat një hendite kom drejt? Ju pengon juve smundja diabetit në agjerim? Po dhe e kom të një tjetër që pyqe për namazin e të vive? Po? Po, cila është pyetja për namazin të ravive? Po që i falni kështu ka 20 e djere kate, po më duket që këta shafit i kanë falë. Po? Të ka 36. Dhe me thonë, dikush i falë ka 8 rekate edhe del. Kështu kush e ka më drejt për këtë? Do të dhe keni pyetjen për numrin e rekatave që duhet falur të ravit. Në rregull, faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam. Atëherë hoxha është diabetin, me smundjen e diabetit, këtë është arsye për të mos agjeruar, pasi duhet të marr barna të caktuara gjatë kohës drekës. Do të thonë nëse
ka rekomandim të mjekut, që terapin ta merr në kohë të caktuar, e cila është brenda ditës, atëherë ai hyn në grupin e njerëzve që janë të sëmurë dhe nuk mund të agjerojnë, edhe këtë agjerim ose e kompenzojnë në moment kur ju mundsohet, nëse nuk ju mundsohet, do të bëhet fjalë për smundje kronike e cila nuk shpresohet që të shërohet, atëherë do të thonë paguan për çdo ditë që nuk e ka agjeruar ushqim nga një të varfër. Dhe pyetja për numrin e taravive, numrin e rekateve të taravive, po. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se ose Aisha duke përshkruar namazin natës të Muhamedit alayhis salam ka thënë se as në Ramazan, as jashtë Ramazanit nuk i ka fal ma tepër se 11 ose 30 rekat, domethënë 8 plus 3. Edhe mos pyet, kjo është ajo pika që deshta me theksu, mos pyet për bukurinë e tyre e as për gjatësinë e tyre, se sa gjatë i ka fal Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dietarët janë të mendimit se preferohet me e ndjek sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe me e fal teravin në këtë formë. Por, a ka pengesa me ushtu numri rekateve? Ka thonë nuk ka pengesë, nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka thonë se namazi natës është nga 2 rekat. Do të thonë nuk e ka cek numrin e caktuar. Prandaj edhe ka rivajet të cilën disa dietarë kontestojnë se Omeri radiallahu anhu kur i ka vendos besimtarët apo kur e ka sjell vendimin që besimtarët të falen pas Ubej ibn Ka'bit në një xhamat, se deri atëherë jo fal secili në shtëpitë e tyre. Do të thonë vetë xhami. Ka ardhur dhe ka pasur se si muslimanët falen të ndarë, do të njëri me një skaj të xhamisë, tjetri në një pjesë tjetër të xhamisë, i falin, atëre ka sjell vendimin që të del Imam Ubej ibn Ka'bit, se ka qenë hafiz radiallahu anhu, edhe i ka rreshtuar, pastaj edhe i kanë fal sipas disa rivajeteve të muwatta Imam Malikut, i kanë fal 20 rekat. 20 rekat. Domethënë, këtu kjo vepër e Omerit radiallahu anhu tregon se numri nuk është qëllim vetvetiu. Nuk është numri qëllim vetvetiu. Qëllimi është që të bëjmë ibadet. Ajo që po ashtu du ta ceki këtu, se ka dikush e 36 si e ceki pyetsi. Ajo që du ta ceki këtu, se tradita e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është që personi i cili hyn në namaz të teravis me imamin, porosia dhe rekomandimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është që ai të mbetet me to deri në fund. Deri në përfundim, po. Si ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men qama ma'al imami hatta yansarif. Kush falet me imamin derisa ai të largohet, kutibet lahu baqiyatul layl. Shkruhet sikur se është fal tërë natën. Do të pjesa që ka mbetur me natës, që nuk ka qenë namaz i shënotse. Prandaj këta persona të cilët falin 8 rekate, 10, 12 dhe largohen, e humbin një vlerë shumë të madhe dhe një shpërblim shumë të madh tek Allahu subhanahu wa taala duke u larguar nga xhamati i cili pasi është vendos këtu edhe fal 20 rekate me vitin 23, atëherë është mirë që me i fal deri në fund me atë, me fitu këtë shpërblim kaq të madh për Allahu xhaleshan. E qartë. Kemi tjetër telefonata, inkuadrojmë. Alo, urdhroni. Po. Urdhroni. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Dhe është me apo do pyetje hoxhës? Po. Nonën e kam smut pi zemrës të i tensionit edhe po smuja këgja, po e ka rok një djeta zemra edhe ka morë e ka pi një kokër. Edhe e prish me pi veç kokrën me pi, nërgu me shti kokrën, edhe pyetja e dytë, pumpën me përdor për frimarje që ndo pumpa të vogla, edhe ajo, a e prish, edhe Muhamedi alayhis salam a kalon syfyrin, do më thonë, a kalon kur e ka thirr azani, apo e kalon ma herët, apo qysh, se do gjallor po thonë që kur thirret azani sabahit, mund me ndërprej ushqimin. Dhe sa për bon pyetje. E qartë pyetja juaj, faleminderit për telefonatën, ndërkohë që kemi edhe një tjetër telefonat në pritje. Inkuadrojmë edhe këta. Alo, urdhroni. Selam aleikum. Aleikum selam.
edhe jam kanë shumë e smut. Po. Edhe fytje, edhe shumë temperaturë, po nëse kum prish. A kish vane me prish, a nëse him gjëna? Thot a lejo që ta prishni në këtë gjendje agjerimin. Jam shumë e smut. Nëse vazhdoj që isha me prish, faleminderit. Në rregull, faleminderit prej jush për telefonatën. Kemi edhe një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Ka ikur atëri përgjigjemi, kemi mjaft pyetje nga këta dy telefonues. Thot nëna është e smur prej zemrës dhe ka pirë një hap, më pastaj u sqarua se hapi është vendosur nën gjuhë. O ky lloj hapave nuk e prish agjerimin. Nëse vendoset dhe absorbot, do të thonë nga pjesa nën gjuhë, ajo nuk e prish agjerimin. Nëse lëngu apo ajo nëse lëngu shkon te poshtë, atëherë do të thonë edhe nëse ndodh gabimisht, e pa dashje, ajo e prish agjerimin. E prish agjerimin. Po nëse mbetet aty edhe absorbohet pa shku te poshtë diçka, edhe atë që është krijuar mundohet me nxjerr jashtë me anë të pshtymës, atëherë nuk e prish agjerimin e Ramazanit. Pompa për frym. Nëse mbetet edhe absorbohet brenda hundës, edhe nuk ka grimca që shkojnë te poshtë, atëherë nuk e prish. Po nëse ka grimca që shkojnë poshtë, hyjnë në brendin e trupit, edhe ndikojnë, atëherë agjerimi nuk është, do të thonë prishet edhe konsiderohet se zakonisht është vetëm ajër, për ata të cilët janë të smur prej astmës, prej. Po, e di, nëse është vetëm oksigjen, nuk e prishet. Nëse ka diçka, ndonjëherë vendosin ndonjë ilaç i cili ka formë të grimca apo diçka tjetër, atëherë ajo e prish. Po, në rregull. Syfyri me ezan. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndërprer syfyrin apo e ka bëjmë sakun në momentin kur ka hy koha e sabahut. Sipas imsakijave tona, apo vaktijave tona, është e caktuar ajo kohë. Edhe konsiderohet se sabahi vetëm se ka hy në atë moment, që sikur të ju 2:45, 6 sa ke, 24. Do konsiderohet se vetëm se ka hy koha e sabahut. Ajo hyrja e kohës së sabahut, do më thonë konsiderohet fillimi ditës. Edhe nëse nuk dëgjohet ezani, edhe pse në kohën e Muhamedit alayhis salam ka pas dy muezina, një muezin e ka thirrë ezanin për më uzgju njerëzit, do kur ka qenë agimi, do të thonë agimi i rrenshëm, ta quajmë ashtu, që të hanë syfyr, ndërsa ezani i dytë ka qenë ezani për me ndërprer ushqimin dhe për me shku në xhami për me fal namaz. Të ne e kanë bërë në këtë mënyrë, do të thonë edhe kjo është një rekomandim i cili e synon atë që njerëzit të jenë më të sigurt, mos bëjnë dyshime të panevojshme, edhe e kanë vendosur që ezani të thirret 30 minuta pas imsakut, ndërsa imsaku mbetet në atë kohë që e kanë caktuar. Do të thonë duhet ta ndërprer, sepse sipas meje dhe sipas mendimit të atyre ekspertëve, koha e sabahit hyn në atë kohë. Koha e sabahit hyn në atë kohë. Ato janë autoritet, ato janë persona që do të thonë e kanë shikuar këtë çështje, e kanë studiuar, edhe me siguri se ata e kanë parasysh këtë çështje. Në rregull, kemi telefonata të tjera. Alo, urdhrani. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Dashta më avoh që si pyetje lidhje me dhënien e zeqatit. Po, cila është pyetja? Po, nëse kemi 3.000 euro, ne po gjudje në emision, nëse kemi 3.000 euro, hoxha ka thonë 2.5%. Po. Po, unë s'pe kuptoj sa është ajo 2.5%, a duhet 25 euro për 3.000 euro, a 250 euro, me nga tregu kështu në euro, sa euro duhet me dhonë nëse i kemë 3.000 euro që si përdorëm. E kjartë? Po. Në rregull, faleminderit për telefonatën. Kemi edhe një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Ka ikur, atëherë paraprakisht kishim një pyetje për shikuesja cila është e sëmur, thot me temperaturë është në gjendje jo të mirë, mjaft keq, thot mund ta prish agjerimin. Dietarët kur e kanë definuar cila smundje është ajo e cila e lejon ndërprerjen apo prishjen e agjerimit kushtimisht, ka thonë është ajo smundje e cila e mundon njeriu, do të thonë i krijon një mundim të jashtëzakonshëm ose ka mundësi të përkeqësohet situata nëse vazhdon me agjerim. Tani kjo motër, nëse shef se do t'i keqësohet situata, nëse nuk e merr terapinë e duhur, atëherë asoj lejo që ta ndërpren agjerimin edhe të kompenzon një ditë për një ditë. Do të thonë hyn
në pjesën e njerëzve që kanë arsye për ndërprerjen të agjerimit. Po, dhe sa I përket zekatit, në emision e djeshëm nga Hoxh Lokman Hoxha është cekur se zekati duhet të jepet 2.5% në vlerën e arit apo të 3.000 eurove. Dhe në këtë rast mund të kalkulohet në euro? Në kohë 75 euro. Do të faktikisht 1.000 euro 25 euro, 2.050, 3.075. Edhe nëse shkon më tepër, atë shtohen vetëm 2.5% nga shuma e përgjithshme. Jo nga shuma e, do të thënë 1.000 euro, po nga shuma e përgjithshme. Shumë 5.000 euro, atëherë del 125 euro dhe kështu me radhë. Po, e qartë. Vazhdojmë me telefonatat të tjera. Alo, urdhrani. Po, jeni drejt për drejt. Urdhrani. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Një pyetje do shta mja po Hoxhës. Po. Cila është pyetja? Prish agjerimin nëse e merret për lan gojën, ama me ujë, ama veç ujë në gojë mon. Në rregull. Keni pyetje tjetër? Jo. Tani. Në rregull. Faleminderit. Tarosh polarja e gojës. Polarja e gojës edhe prish agjerimin. Freskimi sikur me bërjen e dushit. Edhe çdo freskim nuk e prish agjerimin. Nëse si tham, si pasojë mos kujdesit, një pikë ujit, qoftë edhe një pikë e vogël shkon te poshtë, atëherë ajo prish agjerimin. Por vendosja e ujit në gojë nuk e prish agjerimin. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur I ka këshillu besimtar, ka thënë ubalik fil madmadati wal istinshaq, dhe mundohu mirë që ta pastrosh gojën edhe hundën me ujë kur merr abdest, përpos nëse je agjerues. Atëherë e ka alarmu që duhet me pas pakës ma tepër kujdes gjatë agjerimit që të mos ndodh gabimi I shkuar. Pra mund shpërlahet edhe gjatë abdestit shpërlahet gjithsesi goja, por me një kujdes të shtuar. Po me kujdes të shtuar. E qartë. Kemi tjetër telefonues. Alo, urdhrani. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. A mund me të pyetje? Po patjetër. Cila është pyetja juaj? Dhe sa më pyet Hoxhën, unë para 15 vjetë kam bëhatme. Ne kemi shumë të vështirë ta kuptojmë këtë pyetje, ju lutem. Mund të afroheni më afër telefonit? Hatme në xhami para 15 vjetë, kam bëhatme në xhami. E tash çdo vjet e bëj kanë një hatme, mirë po ama pranon të mos të shoh se bëjmë ndonjë gabim. Në rregull. Faleminderit. E qartë pyetja, faleminderit. Atëherë ka bërë hatme dhe çdo vit e bën nga një hatme, thotë pranohet nëse eventualisht bën ndonjë gabim. Allahu xhashanuhu I fal ato gabime që bëhen pa dashje. Do të thonë nëse dikush ka bërë pa dashje gabim, apo nuk I ka ditur se është gabim. Sikur se ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, rufi an ummeti an-nisyan. Do të thonë ummeti tim nuk I shkruhet si mëkat diçka që e kanë haruar apo diçka që janë detyruar ta bëjnë, me dhun dikush I ka detyruar, këtu bën pjesë edhe gabimi. Gabimi është çka? Kur dikush bën diçka që është në kundërshtim me parimet fetare, por nuk e bën me vetdije. E para ose nuk e bën duke e ditë se për çka bëhet fjalë, nuk I ka ditë dispozitën e asaj. Prandaj këtë motor e kisha këshilluar që ajo të mundohet të shkojë te ndonjë grua apo të ndonjë hoxh I cili I mëson Kur'an, edhe ta lexojë para atij Kur'anin, të bëjë një hatme para hoxhës që ta korrigjon leximin e saj, edhe në do vende ku shembull ndoshta ka mundësi që të ketë bërë gabim, që ta korrigjon. A është arsye për të mos lexuar ose dikush nga frika e mos leximit të drejtë nuk lexon fare pastaj. Përpos nëse nuk është I bindur shumë se lexon drejt. Se ka mundësi domethënë një shkronjë me ndryshu kuptimin plotësisht. Sikur se është rasti shembull I ajetit, Allahu xhashan thotë kutilal kharrasun, të mallkuar janë gënjeshtarët. Ndërsa dikush ajetin ku Allahu flet për pejgamberin thotë harisun aleikum, është kujdestar për juve, domethënë kujdeset shumë për juve, e lexon haris, fjala haris e kupton, e ndryshon kuptimin. Nga kujdestar del gënjeshtar. Prandaj një person I cili nuk është I sigurt në leximin e tij, domethënë ka shumë mangësi. Flasim për domethënë personi I cili me të vërtet nuk e ka mësuar mënyrën e drejtë të leximit të Kuranit. Po ato është më me lexu për kthimin, sesa
sesa Kurani nga se ka mundësi që të bëj gabime. Në këtë rast ky gabim buron nga vetë mos përgatitja e këtij personit. Ndonjëherë dikush ka lexuar të mësoj, ka mësuar të lexoj mirë, por megjithatë ka shumë ndoshta cytje vezvese. Për këtë është qëllim. Ja, ai që ka mësuar edhe ai që e din me dallu shkronjat, i din me lidh shkronjat gjatë leximit edhe i din disa rregulla të tajvidit, ai person nuk ka arsye. Me thonë se unë nuk e lexoj se po frikon atë që po gabon. Plas, po një person i cili nuk e ka këtë përgatitje. E kuptuam. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Po jeni drejt për drejt. Ju lutem ndalja zërin televizorit. Alo. Po. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Alo. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. A bani pyetje hoxhës? Po patjetër se bën, cila është pyetja? Jam i smut. Ta zokët nuk i fodi, e fodi një namaz ose dy. Ramazani nuk e gjënoj se i jam për pensionit, e po ta qëtë që pyetje për me bohe. Kur s'këm gjënu Ramazan e din njët tanë, një Ramazan din një të kam, që jënë ko një smut për pensionit për gurve. A namaz kam, po nuk i doj ta zokëtër, në to që atë dreken që a bojnë, a këtëmën 2 vokte, 3 vokte, zënë dhe dytin e fodi. Në rregull, faleminderit për telefonatën tuaj. Edhe një pyetje është që në dam gjatë qetin shumë, a kanë gjëna me gjënua ju? Edhe njerë pyetjen të A lutem. prishë Ramazanin, dham që qetin gjatë. Do të thotë gjatë po, e qartë. Se dava... Në rregull, faleminderit. Kemi edhe një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Po, urdhra. Po, jeni drejt për drejt në emision Freskia Ramazanit. A mundëm? Po. A mundëm me foltash? Po, patjetër. Jeni drejt për drejt. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Urime Ramazanin, inshallah do t'i bon kabul juve. Amin. Amin. Desha Të lutem dalja zërin televizorit. Po me njerë. Desha me bo një pytje për këtë qatin ose sadakajnë që japin. Për shumë në rrasë s'ki pare, e ki kera, ki malë, diçka sënë kështu. Sa është përqindje me dhonë sadakajnë ose vitrën për... Në rregull. E qartë pyetja juaj, faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam. Atëherë shikuesi që thotë se fal një apo 2 vakte në ditë nuk është agjëroshëm për shkak të tensionit, çfarë këshilla keni për këtë shikues hoxha? Ky person duhet me shikua ato Ramazan që nuk i ka agjëruar. E që kanë qenë obligim. Nëse ka qenë vetëdijshëm se ato janë obligim prej Zotit. E nuk i ka agjëruar për shkak të smundjes. Por a ka pas mundësi me i kompenzu? Atëra shikon se sa ka për të kompenzuar. Nëse nuk ka mundësi me i kompenzu nga se smundja e tij është kronike, atëra shkojmë tek ajo faza e ushqimit apo fidjes, shpagimit që e paguan për çdo ditë që nuk e ka agjëruar. Do thotë për çdo ditë të pa agjëruar ushqen një të varfër. Po, një të varfër. E qartë. Çështja e namazit unë edhe personin që paraprakisht folëm e këshilloj se namazi me të vërtetë është obligim i rëndësishëm. Dhe kjo vetë fakti se ai ka gjetë kohë me i falë 2-3 vakte brenda ditës apo brenda 2 ditëve, kjo duhet me qenë shtytje dhe motivim për to që ta vazhdojë dhe ta kryejë një kontinuitet të adhurimit të asaj. Ndërsa gjaku që del për dhëmbë nuk e prish agjërimin nëse personi mundohet edhe e bën maksimumin që me nxjerr jashtë gojesit. Dhe pyetja për zakatin, thotë nuk ka para të mjaftueshme, por posedon vetura dhe mall të caktuar tregtar. Nëse malli është i tregtisë, edhe ajo mall është enkas i blerë që ta shet apo të bëj tregtim me to. Apo është i shfaqur në treg, i prezantuar në treg për me shit, atëherë llogaritet sa është vlera. Nëse vlera kalon nisabin që është diku 3.000 euro, atëherë pagun 2.5%. Për veturat, nëse veturat i ka si mall për shitje, edhe kjo e njëjta vlen edhe për veturat. Nëse e ka veturën për përdorim personal,
Madje nëse bëhet fjalë për më tepër se një vetur, nuk e ka ble për me shitë, ka marrë për me përdor, atë nuk jep zekat, nuk është i obliguar me dhënë zekat për këto vetura. Ndërkohë që sadaka, sepse pyetja ishte edhe për sadaka. Po sadakatul fitrin, unë sa e kuptova qëllimi e kishte të zakatul fitri apo sadakatul fitri, kjo është obligim për çdo agjërues. Edhe jepet domethënë në sasitë në formë të ushqimit. Një domethënë sa apo diku 2600 gram të grurit apo të elbit apo të kur jepet kjo? Suneti është që të jepet pasi që të falet namazi sabahut dhe para se të falet namazi i Bajramit ditën e vet. Por nuk ka pengesë që ajo të bëhet më herët, edhe sipas mendimit të dietarëve të shkollës juridike hanefite, lejohet edhe me u dhanë në formë të vlerës të arti ushqimit, sa e ka vlerën. Tash secili prej e sheh vetveten, nëse e sheh vetveten se bën pjesë në mesin e njerëzve që janë më të pasur, kanë më tepër mundësi, atëherë me siguri se sa më tepër që të jep, kjo është sikur se ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tuhretun lis-saim wa tu'matun lil-masakin. Është pastrim për agjëruesin, për ndonjë mangësi që ka pas gjatë agjërimit, në të njëjtën kohë është ushqim për të varfërit që kanë nevojë për ditën e Bajramit të gëzohen edhe ata. Po. Atë rrugë këtu arritëm në fund të emisionit sot. Faleminderit që ishim me ne. Dhe unë ju falenderoj shumë. Zoti ju shpëlbej. Amin o juve. Të nderuar teleshikues, këtu e përmbyllim emisionin sotëm për të takuar sërish gjatë ditës së nesërme me të tjera emisione. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim.